mos të arroni të në kanalin tonë në Youtube, duke bërë like dhe subscribe. Ndëron jetë gruaja në kashar, ra depozita nga kati, dytë dhe e zuri poshtë. Një njari i rëndë ka ndodhër ditën e sotme në Tiranë, mësohet se një grua ka unë bërjetën në kashar pasi e ka zënë poshtë depozita e ujtë e cila ishte vendosur në katin e dytë të banesës e saj, njoftimi policisë Sot në kodë dërmezës, Kashar, në katën e dy të banesës, aksidentalisht është rëzuar dhe ka zonë porshtë depozita e ujtë dhe përpasoj kanë dëruar jetë shtetës ja në hë, 54 vjeqë. Ndjarja ka doður në kodë dërmezës, Kashar, përëndaj këshilla e vetme që policia u ujep qytetarve është që të bëjnë kujdes në dërsta lëvizin porshtë depozitave të ujtë për të ruajtur vetën nga ndoj njari e til e pas Mos arroni të nëndishtni në kanalin tonë në Youtube, duke bërë like dhe subscribe.